Ne nuk e ham presionin. Universiteti është studentë. Jemi të gjithë në një fakultet. Fakulteti është presion. Duam trim këtu. Ne ha që të hajnë dyre. Po s'ta shkëni trim kërma me mesur. Duam për të ngrënë. Po t'a lepa bukë. Po t'a lepa bukë. Ste e për presionin. Turk, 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 Pusha e brega, si njerë të rritim, dhe s'po të në kaj shkollën, s'po të në kaj shkollën. Kapëni motor, kapëni motor. Kapëni motor do një vaj. Se tekto. Kapura bot. Ti do na kap le të gjami. U shpati mo. Ja ti kap ja fuaj ti. Xhami është nga Mrena. Xhami është nga Mrena, s'është nga jashtë. Xhami është nga Mrena. Po si e ti nga Mrena, u tha. Si e ti nga Mrena. Dire dolo plak që e kemë xhep, se tu gjakos. Tu gjakos dora në xhep, civila në fakultet. S'lejohet, polici, civila në fakultet, qa po ndodhë nuk e mi bukë. S'na lena as me dal, as për grën, as gjë.